sigurisht tani nuk di se çfarë bëhet me këtë gjë, por e vërteta është që edhe në ligjet më të vjetra të këtij vendi, toka e bler në të rënë, po u la pa punuar, nuk mund ta lash pa punuar, nuk mund t'i dalish zot. Ndaj dhe duhet kalojmë pikrisht në një arsytim, vllau me vllaun, kushëriri me kushëririn, edhe ai të fitoj diçka, por jo të lëm toka djevë. Nuk kemi toka për djevëme. Është mëkat. Është mëkat. Ju keni ngritë çështjet e infrastrukturës, janë, nuk i çojmë tutje, në rast se u kujtohet. Ai kritikonte çdo ditë projekt në rrugëve dhe thoshte fshatarve që unë doja u bëj rrugë të ngastrave ju. Dhe unë e mirë prisja atë premtim të ti. Mendoja se ky do t'i shtroj me rëra bituminoze, se ato janë rrugë më të thjeshta, ky jo rrugë të ngastrave, por rezultoj në qarkun e Korçës, në i thanë prani, në mbledhje, kryetari i qarkut, se gjatë 8 viteve janë asfaltuar në fshatat e Korçës 59 km rrugë. Absolutisht gjatë 8 viteve në fshatat e Korçës janë asfaltuar më përpara 530 km rrugë dhe këtu në Kafshar ju garantoj po të marrat e inventarin janë asfaltuar në ato 8 vite më shumë se në gjithë qarkun e Korçës këto 8 vite e dyta. Pra, sigurisht do të finalizohet një infrastrukturë moderne e furnizimit me ujë, e kanalizimeve, e shkollave, e qendrave shtetësore dhe rrugëve. Fshati duhet të ketë infrastrukturën e lagjeve të qytetit. Ky është parim i pandryshueshëm i ynit. Do të rrisim rrogat e specialistëve, do rrisim rrogat në tërësi të punojësve. Në këtë mënyrë, një nga shkaqet më kryesore që i largon njerëzit është pamundësia për të jetuar. Njëri këtu tha se shkon dhe punon diku tjetër, bën dy punë, punon farmaci, nën punësi. Par dje mësuesit më thoshin që shoqet e mia kanë shkuar në jug dhe punojnë lavapjat, sepse nuk arrin dot të përballojnë jetën. Oficer, kolonel për të mos thënë edhe mbi kolonel. Mazdite dalin dhe punojnë në roje sigurie në restorante. Sepse çfarë po ndodh? Po ndan varfrin. Ka krijuar sistemin socializmi çfarë ishte? Si socializmi ishte sistemi ndarjes varfris. Ky po bën ndarjen e varfris. Të dashur miq, të gjitha këto janë, si që i thabë, dhe ka shumë të tjera. Por ka një kusht themelor, largimi këti i kësaj qeverie. Në qofë se ne nuk e largojmë, të qeveri sa me shpejt, në mbledhjen tjetër nuk do bëjmë gjë tjetër, vetëm të vajtojmë edhe me shumë se kaq. Dhe ne duhet të ngrihemi. Unë e kuptoj sot janë me 10 mijëra biznese të cilat po shkojnë drejt falimentimit. Ka vetëm një rrugë, grev dhe ullje qepenash. Sot janë 10 mijëra fermerë që po shkojnë drejt falimentimit. Ka vetëm një rrugë, protest dhe vetëm protest. Të largojmë këtë. Kjo qeveri është një qeveri e cila nuk përfill ju, nuk përfill qytetarë shqiptarë. Ju e thatë bukur këtu. Asna ka pytë, po cilin do që të takosh, cilin grup interes që të takosh dhe të thuash, a i në pyetur ju për këte ligja, për këte vendim? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Asnjëherë. Nuk pyetet kush, ma thot kjo mendja ime, Enver Hoxha, po shqyqyr tani nuk kam e kam për përqëndrimi dhe skuadra pushkatimi, shkruante, ma thot mendja ime se në atë kuadratin, që ku ishte nga diku nga midis Lushnjës dhe Firit, ka gaz. Shkonin inxhinjerët, shponin, nuk gjenin, pushkatoheshin, ose burgosreshin, si sabotator. Kjo nuk ndodh. Po
Po menje ti është një menje bosh. E këti, a më tojë, po jo, që përveç atyre zhgaravinave, që edhe ato i ka pa cilësi, absolutisht nuk ka patur në histori një kryeministër më të dobët se sa ky njeri. Sepse ky, përveç se mashton çdo ditë, përveç se tregon cinizëm dhe shpërfill ndaj qytetarëve, nuk pasqyron në asgjë edhe nocionet më elementare të dijes në një fushë të caktuar. Po, të thotë që bujësia po ecën shumë mirë, thotë, po përfiton bujësia nga Ballkani i hapur. Turizmi është më i përsosur këtë vit. Turizmi është në terë të plot çdo natë. Rendi është i shkëlqyr. Çdo ditë vriten dhe përgjaken rrugët tona. Pra, është një apel i thellë. Mirë po, këtë apel, ose këtë dëshirë, ose këtë detyrim, ne realizojmë, jo duke folë njëri me tjetën si që jemi këtu, po duke folë me ata që si kemi këtu, duke folë me të gjithat afërmerë, të cilët mendojnë një lloj si ne, por nuk dalin, por nuk ngrihen, duke folë dhe me ata që si mendojnë si ne, të ulemi, se këto janë të vërteta jo vetëm për ne, këto janë të vërteta edhe për ata, këto janë të vërteta për çdo shqiptar, ne nuk shtojmë asgjë. Për kundrazi, shumë gjëra edhe i ignorojmë, sepse nuk ja vlen të listosh paullësi në pafundësi.